Atëherë, kemi disa lloje alëvecish, po e flasim shqip. Po, alëveci, po. Që, po të merremi me këtë pjesën e vjeshtës, ajo është estinës. Një rënje, sepse duke ndryshuar temperaturat, qarkullimi gjakut ndryshon. Duke ndryshuar qarkullimi gjakut, ne kemi prurje më të mëdha ose më të vogla. Në verë ne kemi prurje më të mëdha. Pse? Sepse bymen gjithë kapilarët dhe prurja është më e mirë. Normal, qarkullon gjaku, ushqet më mirë flokun. Në momentin e shtator-tetorit, kur fillon dhe freskohet dhe pastaj ftohet, ne, do më thënë, trupi e gjenë si pa përgatitur dhe ai moment është një tkurje më e madhe se tkurja e dimrit. Do më thënë e këtyre, si themi, kapilarve. Dhe të ullin prurjen, duke ull prurjen, çfarë bëjnë thajnë folikulat. Tharja folikulave, se s'ka lështirën e duhur, s'ka hidrogenin e duhur, nga një ezem grykë kaq, ajo bëhet më gjërë dhe bulbi del. Dhe këtu kemi atë rënje që po themi. Por, kjo është shumë shpejt rikuperohet. Kjo është rënje, si themi, periodike e vitit. Po sa zjat? Pra, nëse ne jemi tani shtator, tetor dhe bien flokët. Kjo zjat, një rënje, do të thonë, brenda 2 deri në 3 muajsh ke një rënje të ndjeshme. Apo 2-3 muaj bien, do të thonë. Po nuk është se bien më shumë se 100 fije. Do të thonë, deri në 100 fije është një rënje normale e ditës, po flasim. Kështu që sepse njeriu ka 120.000 fije flogu, do më thënë 100 fije se janë asë i gjatë. Kështu që kjo është ajo, do më thënë varjojnë njerëzit si mas rraca, varjojnë nga 90.000 dhe 120.000. Evropianët ku hymë ne, ose sëltik nërdikët më shumë, i kanë 120.000 fije. Mediteranët kanë diku ke 120.000 fije dhe 130.000 fije. Afrikanët dhe Aziatikët që i kanë flogë më të trash dhe më të fort, kanë më pak fije, por e kanë më rezistencë. E kanë më rezistencë. Ne që imi të mezdiu 120 dhe 130.000 fije. Po ne hymë ke sëltike, nuk hymë ke mediterane. Do të thënë raca i lirë është sëltike. Nuk është asë nordike, nuk është asë mediterane. E vërtet.